Katër persona kanë mbetur të plagosur, pasi automjeti me të cilin udhëtonin humbi kontrollin dhe u përplas me disa gurë që ndodheshin në anë të rrugës. Aksidenti ndodhi rreth orës 8:30 minuta të mëngjesit të së hënës në autostradën Milot Mamurras pranë kryqëzimit të Patokut. Të plagosurit u dërguan me urgjencë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë për ndihmë të specializuar mjekësore. Siç qet edhe nga pamjet, përplasja ka qenë fort, duke sjellë dëmtimin e plotë të automjetit tip Ford në pjesën e përparme. Nga të dhënat paraprake të policisë bëhet e ditur se shkak për aksidentin është bërë përgjumja drejtuesit të automjetit, si dhe shpejtësia e normave të lejuara, që ka solli humbin e kontrollit të makinës që drejtonte.